Në më burr. Kanë firma fare? Po absolutisht firmë. Po dëgjesë publike nuk kanë po, firma pro? Po ç'ne firmë më burr? Kush ka? Firmat kundër në dëgjesë publike në rezervor. Firmat i kemi vënë në dëgjesë publike kundër. Po ku, po si erdhën këtu? E, po këtu, ne këtë s'po e marrim vesh, çfarë bëhet këtu në neve? Në të njëjtën kohë, na kanë dhënë një tokë tjetër që e po, kemi këtu, po, përkrah, i themi po. neve, Are Oranit, ose më mirë të them Grope Llukanit e quajmë ne të tërë këtu si çërravë, atë tokë nuk e morëm assesi na u zu. Po të vesh ta shikosh tash është e rrethuar me rrjet anë e mbanë. Do shkojmë ta filmojmë në fund emisionit. Do vem ta filmojmë edhe atë. Është e rrethuar anë e mbanë me rrjet. Iku ajo. Që janë, ajo ka ai mbarovi ka një vit. Viti rrotull. Kemi stanet po aty përballë që një stan aty, dy stane që i kishin po? këtu, nga ky krahu këte, ikën ata. Këta zotërinj që kam unë të xhaxhait këtu i morë pak titi, kanë marrë stallë tjetër me qira poshtë. Se kjo këtu u eliminua kjo Po pra, po tani po zu dhe atje, ku Po zu atje i bie që hajt ikim. Ngelet më tokë në fshat, po, po zu dhe. Po s'ngelet mor burrë fare, se nuk kemi ku kalojmë. Ore, në radhë të parë ne i ruhemi kësaj, se ai investitori që do vi të marrë atë tokë me qira po. atje. Do na, o do ta thuri e do shahemi me të do ziremi. Se nerva kemi, o do vritet njeri. Këtë u thashë në këshill. Nesër pas nesër do ta mbani përgjegjësinë juve kur të vritet dikush atje në Se do të do dalë.